Ke parë kështu në ëndërr, besoj, ë? Google Po, Maps. po. Po, po. Bravo, dëgjo. Ça bën andej në Zvicër? Unë? Rri për qejf, të shikoj ty në Instagram. Bravo. I bie apo e ke lënë? E E mirë, ja pra përgjigjen ku e pohoj që e ka lënë, nuk po i bie më. S'ka problem, unë e kuptoj, unë ju kuptoj të gjithëve. Nuk është e thënë që që të shkreni totalisht, por unë e kuptoj. O, mirëmbrëma. Ule televizorin. Ça po bën si je? Ule televizorin. E për ty e fik unë çdo gjë, më thuaj. E kape Po, pultin. po, e ula. E kape Uf. Tani. E kape. Jo, pultin, jo, ti ke kap mikrofonin. E, mirë. Pulti, mikrofoni, lloj është, dëgjo. Ë, mirë se vjen Jo, podcasti tim. Labi, Labinot. Mirë se Labinoti. mirë se të gjeta. Je nga flet me ça merresh. Unë jam në Vlorë, jetoj në Spanjë. Pasoka Spanja, sonte, për herë të parë. Kam një të dashur. Ke i të dashur, nga e ke, shqiptare e ke? Po, po, shqiptare është. Nga Fieri. E do për seriozisht? Pff, deri tani jo. Pse deri tani ça të pengon për mos ta marrë seriozisht, apo s'ke kohë që e njeh? Po sa është më kohë që kam unë, sa e ke këti kokën, po nuk e mbush shumë mendja. E do brenda ajo. Uf, tre herë nata, pesë herë nata, varet sa i duron barku. Raket janë të rrezikshme. Jo dhe aq, namin kanë. E nare se të hanë mutin kështu. E Po, kuptoj. dhe Ë Dëgjo. Që të më vdes më një. Nuk është triko, është kostum. Pëlqen kostumi që kam blerë unë? Ta gëzosh. Tani të tregon barkun e kostumit, se s'po të kuptoj. Ë? Po të vdesëm që me atë tunda ashtu. Ë, dëgjo, unë nuk kam një pyetje, sepse podcasti shoqërohet gjithmonë me një pyetje. Po. Tani, Kiçja, si e do? Si e do Kiçja? 25 cm, të gjatë, 1.92 me muskuj. Mm. Deri këtu se do do na lëngëzohesh aman. Po i fëmin po ti. Jo, pa jo e dashura jote si e do. Siç jam unë ashtu i tëri bëri ashtu do ajo nuk ka qarje. Ë, po ti si e do? Shumë unë jap shumë si puna jote. E do të Kjo nuk marrë. e nuk e vështirë, si puna jote. E do. Derpiri. Ja, ashtu siç je ti. Ah, të vdesëm për ty. Sonte do prishem tre herë në natën për ty. Më hash mutin. Dëgjo, Ta ham të tjerë, ti jo unë. Bëj një pyetje? Fol. Bëj pra një pyetje, fol, fol, oh, po bëj pra një pyetje, ha. Hmm. Kur e ke brenda na del fënda. E ke të zënë, ë? Mirupafshim natën e mirë. Natën të dua shumë të puth. Mirupafshim natën e mirë. Mirupafshim natën e mirë. Ajde këture. Kam ble kostum sot. Rimi, të pëlqen kostumi im? Oh, po. Po shpirt, pëlqen kostumi im? Po. Riqe, gliqe, papa, liqe, riqe, gliqe, papa, riqe, liqe, gliqe, përjashtë të griva mishin. Si je? Mirë. Ça bën? Dukesh pak dukesh pak agresive. Po shpirt jam shumë. Ha! Do dalësh vetë. Do dalësh. Keqardhje, keqardhje për ty. Si e mirë. Edhe mua për ty, edhe mua për ty. Afroj çikojnë, afroj, afroj çikojnë, afroj, afroj. Puh, përjashta, përjashta. Karpëz i mutit. Përjashta. Mirë i thash, bravo. A, ko patatja sonte prap. Dëgjo, uh, bëj një prezantim shkurtër për vete, me ça merresh, sa vjeç je, ku jeton, ça bën. Hm. Unë jam nga Dibra e Madhe. Po. Punoj në ndërtim. Mhm. E në tjetër ça do me ditë. I martuar je? Jo, beqar. Më ke mbet me ra. Ej, po si tipi vobekti je o Ledi, nuk e di. Eu. Mm. Mm. Po kiqe më ke mbet me ra, po kiqe. Për shembull. Me e bra. A mi kiqe kalzona dhe një gjë. Mhm. Ledi, unë do të bëj një pyetje. A mi kiqe. Pit. Do të bëj një pyetje. A je karepsun ai çik këto kohët e fundit? Si? Pyetja, si e do kiqja? S'e di. Në çfarë pozicioni të pëlqen e kiqe? Prit se s'kemi arrit te pyetja, prit, prit se s'kemi arrit te pyetja jote, prit. Okej. Ja. Si? Si e do kiqja? Kiqja si e do? Kafen, si e do? 29. E mbafsh. Po që ashtu e do, në, e se do, në 29. Po ashtu, po pra, po ti pra e do. Je bërë gati? E mi kiqe. Je bërë gati? Për ça? Për ta pas brenda. Eu. E. Pëlqeu, ë? Jo e kiqe. Pëlqeu, ë? Jo e kiqe, jo. Tokët zemra. Jo e kiqe. Do zemra, vullo, qarkullo. Kriposu, vazhdo. Qarkullo shpirt. Është gollodoku. O kiqe. Dëgjon moj. Ça pate moj? Ore po jeni shtuar shumë. Ore po ça po bëni? Ore Kristo. Moj. Aplikacioni në ka në ka ikur në ka ikur në ka ikur mendja me ka ky aplikacioni. Ore, po Moj kiqe, s'e ke marrë vesh ti. Ça po bëni ore? Ore po jeni shtuar shumë ore. Ore jemi çmendur fare. Ça po Jemi bëni se jeni çmendur. shtuar shumë ore. Na ka ikur mendja për lesh, moj kiqe. Po e shikon ti si është gjendja. E kuptoj. Tashi, po kiqja. Si Po. e do, si e preferon? Kiqja si e preferon? E. Ti, do me thënë. Gjyshja jote, po unë pra, unë, unë, me mua po fle, unë jam kiqja, pelushnje, Ti Kristian. moj, ti, ti si e preferon, si e kam në mend unë. E, Ti duhet lidhesh një herë për herë të parë edhe shiko tani. Ti jesh në dhomë gjumit, po aman unë e di ça me sil të kër, të, të kërcasin kos, koskat. ta imitoj unë, ore. Dëgjon me, me gjithë koskat të kërcasin. Ture, Si me, se s'të dëgjova? prit ore, se do ta imitoj, re. Bravo. Prit ore, si do vish? Hajde, si do vish? Ma, dale, si do vish, ha? Dëgjo tani, shko. Dal ta ve, ku ta ve kamerën e që më të shikosh një. Hajde. Dal ta ve telefonin mos më bjerë. Jo. Kam këtu. Bravo. Tani, bravo. Unë tani që këtu. Dale. Po aman e di, dua të jesh pak më poshtë. Poshtë krevatit. E unë të marr që këte si kështu. Të rren, të rren me vrap, kështu, e të futet direkt kështu. Bam! Të thyej edhe qafën, e kurizin, e të gjitha bashkë. Nuk e di, nuk Një e di. presion. Ai more vesh. Hare. Si të duket ky stili? S'e di, nuk e di. Do do kthehesh Ha? Dëgjo, do do kthehesh dhe ti një herë mbrapsh, të ta demonstroj unë Po. si do vi. Ktheu Po. ti, ktheu mbrapsh, siç e ke zakon. Ktheu mbrapsh ti, siç e ke zakon. Si këtu, kështu? E, hare mbrapsh, e di ti më mirë, ha? Siç e ke zakon, Ha. hajde. Ha më jepi. Kujdes se po më vjen një portë tani mos të shpie matan. E e ke më më kështu, re. Si me? Gri e ke më, re, si sa ka zakoni. Kështu. Si kështu apo garva tjetër më? Prit, Dajtë ha. na bine dhe këto kurtina t'i shkallmuan. Ha, re, hape, ha, ktheu. Si do? Po ktheu kështu, re, mrapa. Ha, ha. Bravo, përkulu, përkulu, hajde. Na, të vi unë tani. Se po më vjen një pordhë moj, mos na i dëgjojnë këto, se kur ulem kështu na del ndonjë. Ore, hare, ktheu, ha. Jepi kiçe. Hajde, gati. Jepi. E po ulu pra. Ha me kiçe, e. Rrugu, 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 e ndjeve më. Jo. Më fort më. Oh. Kiçe. Tu është loti, ha. Dalme se po të shikoj, gaj është pure kamerën, kështu na bëre edhe na zm- na zmadhove. Jo, me jo, se s'del ti. Prit pa prit, prit. Ha. Ore, po jeni shtuar shumë, ore. Qa po bëni, re? Qa të bëj me kiçe, e? Po qa po bëni, re, se jeni shtuar shumë, ore. Shumë, moj, shumë. Qa po bëni, re? Kristo, Ha, po na bëj ndonjë pyetje tjetër. po ku e ke, ku e ke marrë vesin ti, re, shejtan? Çfarë vesi me se po të kuptoj? E, mirë, për atë që po kupton. Ha, Se nuk po ngatruam. ha. Ha, Veshin ku ta kam marr? e, Çdo me thënë veshi. Unë veshin e di këta këtu që dëgjoj moj. do na, do na thuash ndonjë gjë, do na, do na thuash ndonjë gjë. Po çfarë do të them? Më këndoj një këngë. Çfarë, serenate korçare do? E, ha. A do vishande nga shkolla, si bashku dhe do bisedojmë. o. Ja, kaq di. Oh, E, e di këtë këngën. kur t'ja bëjnë oh, do e bësh dhe ti oh, në mënyrë Oh. të Hajde. Oh, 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 oh. oh. Ah, avaz zemra. Ja pra të dashur miq, ky ishte Kristos. Ju uroj një mbrëmje sa më të këndshme. Kristos, uroj një mbrëmje të këndshme. E ti të këndshme ta kesh. Faleminderit dhe ti. Dhe ti. Po janë shtuar shumë moj nën. Po sa janë shtuar moj nën. Po, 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 po. Ky ishte loti mbrëmjes, nuk e di, atë thash, hajde bëni like, like për 500.000 like, bëni like shpejt. Bobi ti, Bobi, sa të dashuroj. O Bobi ti, Bobi, ai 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 ai. O Bobi ti, Bobi, sa të dashuroj. O bujar. O ka. Kristaqis, Kristaqis. Kristaqis, Kristaqis. Ala, O Miri! Miri! Përshëndetje. Të pëlqen- Përshëndetje. O Miri, të pël, si të pëlqen kështu apo të pëlqen kështu? A shumë më shpejt. Okej. Përshëndetje Miri, mirë se vjen në podcastin tim nga je dhe nga flet. Unë jam nga Burreli, jetoj nga 25 vite në Torino. Okej. Ë, dëgj- Ë, Miri, është e vërtet që ti e do dhunshëm? Si thu ti? Unë mendoj që po. Mendon se po? Po. E ke gabim. E, mirë, s'ka gjë, avash avash. Kapësh sa të kapësh. Dëgjo, ë, tani Miri, ë me qa merresh në Torino, qa punë bën, sa vjeç je, i martuar. Jam 41 vjet. 31 apo 41? 40, 41. Bravo. Gjysh qenke, ha? Gjysh, po, gjysh. Eh, Kam një biznes timi. Po? S'është kiko jetë. Aha. Edhe jam i ndarë. Okej, Miri. Miri, çfarë nëse nusja, ish nusja jote nga e nga Shqipëria, Burreli, po. Ish nusja jote nëse do të shikonte, çfarë do t'i thoje? Çfarë çfarë do t'i çfarë thirrje ndoshta do t'i bëje? Për për një sqarim, për një se ndoshta edhe mund të ndjeki, mund të jetë fansja ime dhe mund të ndjeki. Ma, do t'i thoja që kam gabu ndaj saj edhe sikur isha në kohë të kthehesha akoma me ta. Sa vite ke pas me këtë, edhe për çfarë jeni ndarë dhe kur jeni ndarë? Jemi ndarë para 10 vitesh, ka kam A, të pasa kalu le aty të pasa bërë, ha? Po, kam kam kalu 10 vite me ta. Ha? Edhe Për çfarë je ndarë? jam ndarë se isha harakat. Ty të lumtë trapi. Të pasa bërë muti mu në kokë. Po tani, ke të dashur? Kam të dashur. Ke. Po. Okej. Nëse unë isha ish nusja jote, ça do t'i thoje? Jam ke mua përballë. Prit. Hm. Do të thoja që ma, unë nuk mund të thoja vetëm të kisha një raport të mirë me ta për Ja, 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 nuk e për ta pas kur. Vazhdojmë te pyetja. Tani. Ajo, Ha. si e donte? Çfarë? Kastravecin. Që pyetje pa lidhje. E. Jo, desha të bëj pyetje tjetër. Kush e donte më të madh respektin? Ajo apo ti? Unë. E dashke të madh, ë? Po s'ke turp që e thua këtu e dua të madh respektin? Unë pra unë. Ti e do pra, po krenohesh se e do, ë? E du pra, e du. Të lumt, të lumt, të lumt. Tani, do më bësh ti një pyetje mua? Po, do të thoja një pyetje, do të bëj një pyetje sa kohë ka që je ndarë me ish dashurin tënd. Hapi katalogun ky. Unë nuk kam shumë një javë që s'flas me të, edhe s'e di nëse do flas apo jo, ai nëse ka ndërmend dhe më do për atë Kristian, për atë kiçe që jam, le të më shkruaj. Nëse s'do, unë e kam çuar me pushime, se nuk i shkruaj dhe s'kam ndërmend t'i shkruaj, se se s'është më i mirë se mua ai. Pyetje tjetër A mendon që është? Po bëj një javë, që kur isha me të s'kam bërë. Mendon A mendon që është shpejt me marrë një vendim të duhur? Po mirë, me Ali e mu në nëna ime, si thua ti? Ali e mu në nëna ime, si thua ti? A ke fëmijë me ta? Kam, po, ja, ta të marrë që ta tregoj? E kam çunin aty, ta marr? Hajde mami, ja ta tregoj. Kemi çun bashkë. Ja ta tregoj. Ja, hajde mami, ti po flej gjumë. U behot fare, u behot ma i nxehti kondicioneri, u behot fare, ec, ec, kure, ja. Ja çuni, e kemi bërë të dy bashkë. Hm. Hodi. Bas ka me çunin. Si shumë si kam këtë li. Aman. Ua, mami shtym ti? Mami në re. Po, Kiçe? Ha. Pas kanë gja më shumë ty. E. Uh, dëgjo. Të uroj një mbrëmje sa më të këndshme. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Mirupafshim. Ciao.